Jo vetëm në Shqipëri, por edhe në Kosovë ka plot nga këto 17 vjeçaret e pabindura që s'kan durimin të rriten dhe të vinë vitin tjetër. Tashmë që u hapëm në derën, le të shohim nëse do të qëndrojnë apo do të largohen që sot nga The Voice. Unë qënë Ketjona Qoshku, vinë nga qyteti Librazhdi, jam 17 vjeç. Pasioni im për muzikë ka filluar që në moshë të vogël dhe më pas është zhvilluar duke marrë pjesë në shumë aktivitete të tjera. Më pëlqen të jetoj në Librazh sepse ndjehem shumë mirë me familjen time aty ku kam gjithë persona të afërt dhe që më mbështesin gjithmonë. Edhe pse unë jam 17 vjeç, për mua nuk është një problem, pasi besoj shumë te zëri. Mendoj se do të kem shumë sukses nëse do të arrij shumë mirë në The Voice. Unë jam natyrë luftarake. Jona Ketjona Gentjona Gentjona ishe pak emocionuar sonte. Pak tepër. Pate luatit të rëndësishme intonacioni. Jam e sigur që kanë qënë prej emocionit. Ndijej, sepse kishe edhe vibrato pak të tepruar që shkaktohet normalisht nga drithërimat emocionale. Por ti nuk duhet heqësh dorë, duhet punosh akoma më tepër dhe të rikthehesh vitin tjetër tek ne. Faleminderit. Faleminderit ty. Merci. Përshëndetje. Si je ti? Mirë. Mirë ndihesh? Mirë. Këngëli i shkretit. S'ka gjë.